Saj. Ajo është bash. Për zotin, Ajo e po. ndriçon dhomën ku hin. Shumë e Ajo qetë, u shumë kon, se di. Punë të vetë. Dolce, ja. Sa marrë me gjona Ishte kohët. tamam dolce. Tam, ki mujt me bo muhabet me të, je, se di, ai, Dolce, të përshëndesim. Të duam, Dolce. Masara çakmak. Kush? Shyqyr Po Dolce s'Mikelon ato që të kam lypë. Shyqyr që erdhe në jetën Dolce. tonë. Dolce. Unë jam Jo, për shamale, jo, një kujtim, që ta, Unë vathe. Ose këta. Me të Jo, vërtet zemër. Roma, Sara. Një nivel jashtëzakonshëm. Një aurë Hallaj, kjo familje sa. Classy, bre, classy lady. Familja e saj. Classy lady. Classy lady. Se di. Fjala e duhur. Asaj, Classy asaj, lady. jo, asaj shife është e mftirë. Një Fiks ftyre, në qëndrim, ne... Rehat. Po unë e kam Veten e vet. si natë, Fiks, që fiks, ka hi fiks, natën e fiks. parë ashtu kam thonë, ftyre gdhendun në Marilyn mënyrë Monroe, ma duhet perfekte. mu. Ftyre gdhendun, qytetërim. A din klas, Po, pra, femerore, po. energji, Definitivisht. si tezja. Knatësi që e kemi njoftu. Unë për veti. Shumë, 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 shumë. Sa marrë me gjona Jo kohët. më bete koti. Jo, nuk e ka përzi veten, muhabeten. Pa nevojshme. No, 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 as pak. Drama. Sheve, ajo prapë po vim të ajo që e kom diskutu. Ftyra. Të ftyra. Yes, ajo është gjithçka. Pasunia më e madhe, Që mund të kesh. bre nuk ka tokë e qiell të dyjat nuk bashku. O, që kjo është përkosisht që ajna të bu, mure, na. Sigurisht. është përkosisht. Pasunia më e madhe është me dalë për këtu dhe mos me ta bo me gisht. Ej, Fiks. Kush kanë me mundet ta bo për gjithçka, po të Fiks. paktën për dosene që... esenciale. Come Jam on. dakord me ty, njerëzit si do si të jetë, Do me gisht do ta flasim, bajnë, apo patjetër, do ta Po të paktën gjeni ti gjë, ti jesh po. që jesh qet me Fiks, veten. se... Ti ti jesh okay me fiks, veten, fiks, o dhe. Ndërgjegjen. Po. Pastër me ndërgjegjen. Se Fiks. shumë do me thonë kjo. Ej, dy javë kanë shku. Nëse jo. Të dyja? Jo. Po, Jo. Kanë në Jo, jo. Të djelën, mos e llogarit. Nuk janë akoma. Leotrimi po qanë që tani që do mbaroj dikur. O jo, më për veti e di, po për më dhimi ju. Dëgjoj mua dhe një javë më keni, kështu që më shfrytëzoni. Aman, ti, ani Të më kënëm. shijoni shoqërinë time. Paktën jam cool me hygin. Do më nxjerri ai pra. Renati. Ah, Edhe unë e kom një a do ta parandjenjë bëgoti që... me regjën sot, teza? Po, ta bëjmë. S'ko, jo, se. A dhe mu pat me nxjerrë mram, po s'di O Hygi, do ma lesh në i dhurat si kujtë? Pse? Ram, Qa do e kishe dhe? Mram e kam pasë fatin, ne. Më pëlqen diamantet më shumë. Kush? Ato si. E kushtojnë pak, se s'është problem. Ato Dhe janë problem. vetëm i Se vë. i kish thjeshta, i kish shumë thjeshta, më Unë jam pëlqejnë. krajl. Bajnë pak pare. A ju kom mirë? A jeni Unë po. okej? Unë shumë. A di çka më baj tash me hime baj dosht zet, më u knaq pak. Mu po ma bën me sy ajo vaska. A për zotin E, më teze. qajni të hup ju. Po jo, edhe unë më ka thonë Jo, edhe edhe unë ke kom hesa. i A një di çfarë relakset për gjumin të. A? A Jo, unë, Shoh no, se është merr shumë rrallë fan. Edhe ka Rrallë ujtë, jam a di pse, kapacitetin me him, ki u ujtë zhyt me nxehtë sa dush, on aty nuk po mjafton temperatura e ujit. Jo, për të temin jo, aty po blohesh. Ja, i rrot tjetër, Po, mos të Unë dorë. ashtu dua, unë ashtu e Po dua. dhe se unë s'muj, as jacuzzi nuk Çka po kishte më. i di para? Jacuzzi, Zua, gjë apo? jacuzzi. Pak të psi. Qa dishta me thonë, ama O, s'ka edhe ja hëngra kishin, së ja kishim nisë pak me pastru, se për një me mu po m'vjen, Ua, Pa nisha lidhje. ba, ma është, a jena na. mu po m'vjen pa lidhje, Se- se se cili qyre, e lajmë një dikush tjetër. nështë ta mundet Hajde, me ec. shfrytzu dhe këtë punën e kapitenit mu ka për gjanat kota, po s'ka mu duket lidhje. absurde me... O s'ka lidhje A do kapiten batani? pa kapiten, se cili Hajde, pak me hajde, ba Po den. Olo, olo. Olo, më burre. Ore, hajde. Olo, re. gjysë mu qu të tanë e bëjmë. Po qa jade po thëmë, ti hina shpejt e shpejt, lavanderia sens ka, veç kanë mu palu do tesha se këtë qenë thame, Edhe do të mi marrë, më po, se i lanë.